Mirë, do të flasim për zhvillimet në Kosovë. Kam jeton Alimin, drejtori ekzekutiv i Institutit për Studime Europiane dhe Globale. Jeton, mirëmëngjes. Mirëmëngjes e juve. Mirë, duket se nuk ka mjaftuar vetëm deklarata e fort e Jim O'Brien, por tashmë është edhe Gabriel Escobar që sërisht është shprehur ashpër me qeverinë e Kosovës. Ndërkohë nga ana tjetër kemi parë qeverinë e Kosovës e cila është shprehur e gatshme për të riparë këto vendime. Nuk kanë shkuar ende në veshën amerikan, çfarë po ndodh në marrëdhëniet mes qeverisë dhe Shteteve të Bashkuara? Po, si që thate edhe ju, nuk ishte vetëm John O'Brien, po edhe Escobar, këto deklarata vinë në kohë edhe jo të mirë për Kosovën, si që është raportin mes Kosovës dhe Serbisë, dhe unë shumë që ditem, e kam thonë edhe në intervistat të tjera, se kjo kryenirësi e Zotit Kurti për mos reagim në të mirë të popullatës, apo me miqët tanë, si që në Shtetë Bashkuara të Amerikës, dhe aliatët tanë, mos një koordinim i tyrë për çështjen e monedhës serbe, unë e shoh si absurde dhe as pak profesionale nga ana e Kurtit dhe shtoj këtu se Kosova është nën sanksione, thuaj të BE-s dhe dha zoti të mos ketë sanksione të tjera dhe të gjithë këto far që vijnë prej miqve tan dhe aliatëve tan janë një sinjal shumë i qartë se zoti Kurti nuk është në rrugën e mirë dhe duhet të ballafaqohet me një lloj presioni të matë madhë dhe këtë e ka kuptuar Zoti Kurti dhe me mjeshtri e ka shti edhe zonën presidente në këtë lojë dhe mundot të shpërdoj këtë përgjësi dhe një farforme të shkon atë rrugën e kryenësis për mos këthimin e vendimit të bankën qëndrorë. Ne dim se institucionit të pavara dhe vendimi bankën qëndrorë është i mirë dhe... Nuk e di ata Zoti Kurti atë regulore. Po, pa jo është mirë, për nuk është në kondë dhe nuk du të bojë me një lëpë kash populizme të madhë si që ka bu Zoti Kurti, ato ka mujtë të kry edhe në heshtje pa ndonjë populizme dhe si shdijet veriju atje është zdoher vatër krizave dhe unë këta po kërkojnë një kriz të vitit kaluar dhe Zoti më sketë për vetëm e vetëm të shtuj mandatin dheri në fund të vitës, si që është edhe zgjedhjet e ardhshme me kalendar si pas kushtetutës dhe të del prap Zoti Kurti në fushat dhe me atë lojnë e vetë, me atë populizën e vetë të mashtri popullatën dhe sërisht fitoj mbi 50% se edhe marveshja e orit të Republikës Mashtinisë së Veriut dhe unë mendoj që nuk do në komenda ajo veshtuja që e ka pranu Zoti Kurti Zajet Nicën dhe unë mendoj që kjo Zoti Kurti lip ko dheri në zgjede dhe dënë të bëjnë një lojtë krizës tjetër dhe dëllë me populizma të ti si që aj i ka mendua dhe i bënë matë mirë dhe këtë e dëmë tënë Kosovën se si që është aliatë i onë Shtetë Bashkuara të Amerikës që e ka rindërtu shtetin e Kosovës dhe falë Shtetë Bashkuara të Amerikës që jemi këtu ku jemi dhe e përkro Kosovën edhe mbash palës pavarësis dhe është një moment shumë i vështirë për Kosovën e gjithë këtë reagim të miqve tanë dhe mos zbrazë e Zoti Kurti është sinqerisht rast për të diskutuar se çfarë kriminalisti ka Kosova dhe nuk i merë këshillat e miqve tanë për të shtyjer vendimin për një afat si që kanë kërkuar 4 mujor edhe jo anulimin e tina. Po që kosh deklaratën e Escobar, jo për herë të parë, në fakt është e përsëritur një deklarat e tillë, vetëm se tashmë është ashpërsuar disi gjua sa i përket partneritetit me qeverinë e Kosovës, a i thotë se ne në kushtet të tilla e kemi të pamundur të negociojmë për Kosovën në emër të Kosovës për antarësimin e saj në institucionet euroatlantike. Është hera e dytë, pra një herë për targat, tani është hera e dytë që potencohet një retorikë e tillë nga Shtetet e Bashkuara. Sa të mundur e ka më Zoti Kurti të fitoj besimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në punën e tij si kryeministër i Kosovës? Po si thatë edhe ju dhe si përshit në opinion, është hera e sot që e përmendën Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me një kryeministër të tillë që është i pandërgjeshëm dhe nuk i merr këshillat e miqve tan, unë mendoj që do të ballafaqohet me do një saksion apo shpallin në ngrata si shishte edhe
për ish shefin e inteligencës sërbe ai Vullini dhe unë mendoj që këto reagime të Escobar janë më së më vend dhe një lloj kësi presioni ka që malë dhe mos marë e Zoti Kurti për së rëzë këto lloj presioni unë mendoj që nuk i bën mirë as vetë Kurtit, as qeverisë të tina dhe eri për së rëzë kjo kryenisi e Kurtit e qënë Kosovë vetëm në humnerë dhe i prishë marrëdhëniet me aleatin tonë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe mendoj që është koha më së e mirë të ulët dhe të me miqët tanë ti koordinojnë veprime dhe të shkojnë matutje, nuk po thojnë me anullu vendimin, lartë qoftë, vendim është i mirë i bankës qendrore, po të shtyjt për një afat të caktuar 4 milionë që kanë kërkuar dhe të përgatitet popullata e komunitetit sërb atje, e dim se ata janë të politizuar skajsisht nga strukturat e Aleksandr Vučićit që janë të instaluar në veri dhe është mirë të Kosovës më sket eskalim të situatës atje dhe jo anulim të vendim për qëtëmon, po vetëm shtyrje. E kuptaj. Dhe unë mendoj që është mirë të shtyrit një vendimi tilë për një kod të saktuar si shka kërkuar dhe mos të vinë ndo një ekces apo ndo një loj konflikti izoluar si shishtë e vitit kaluar. Por, ka një gjë, jeton, unë kisha të ndarë, thuaj se të ndarë në dy pjesë atë që farë ka thënë Gabriel Escobar, pjesën për Kosovën dhe pjesën për Serbin. Në fakt, duket se qëndrime shumë më jashpër për Kosovën, qeverinë e Kosovës se sa për Serbin, duke ditur edhe qasjen e saj pro-ruse dhe ndikimin që përmes Serbisë, Rusia mundohet të shtri në rajonin e Balkanit për endimor, duke krijuar dhe tentuar të krijoj her pas here vatra destabilizuese, për të mos folur më pas për çështjen e zgjedhjeve atje në Serbi, për referohem gjithmonë Serbis, duket se retorika e përdorur ndaj Aleksandr Vučić është shumë më e butë se sa ndaj qeverisë së Kosovës. Ka një diskoversion këtu. Po, a e shihet shumë qartë dhe Serbia po e din me lujt lojën kushtimisht, thjesht duke shfrytzuar luftën në Ukrainë atje dhe e din si një aleat i Vladimir Putinit dhe e gjithë miqët e Kosovës, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermania, Krejt dhe Union Evropian mundon të kthejnë Serbinë nga Union Evropian dhe mos i ngjitet Rusisë atje dhe din ta shfrytëzoj këtë dhe Serbia din mirë se din ta përhap luftën edhe në mini Ballkanet perëndimor dhe siç din në këtë loj dhe unë që ditëm nga Zoti Kurti se bie prej e këtyre lojrave dhe i japë Serbisë hapsir të manëvroj në këtë kohë, në këtë situatë shumë të vështi për Kosovën. Dhe jo, e thatë edhe ju, se Serbinë një varkohë e lojnë matë butë, se është qështja që konfliktin nuk dojnë të ashtrejnë edhe në Balkanë. Dhe Serbia këtë e dinë shumë mirë, e thashtë ma edhe. Po Kosova nuk duhet bi në lojrat e Vučićit dhe mështë japë asi loj vrime për shfrytëzimin e këti vakumit që është mes Kosovës dhe Serbisë që janë edhe në bisedime. Po edhe kur kjo mund tjetë në dëm të Kosovës? Po e gjithë kjo zvaritje e Zotit Kurti dhe mos marë e këshilave e dëmëton Kosovën dhe e forcën Serbinë në këtë pozicion si që është dhe si që vitin e kalumë ishte sulmi, vend të penalizohet Serbia dhe Vučići dhe penalizohet Kosova endemi në sankcione. Dhe këtë duhet të dim si të veprojmë me miqët tanë mas pare dhe me Serbinë nuk duhet të lojmë asi loj vrime se Serbia është një lojtar shumë i mirë për kesh për Kosovë dhe mundohet dhe punon dit natë për të dëmtu Kosovën dhe reputacion e saj në arenën e jashme dhe na e dim shumë mirë se për Serbisë nuk presen kur një sentë mirë për vetën sentë të këqia dhe këtë na nuk duhet të lejon edhe me monedën sërbe. Duhet të ulimi dhe të marrim një vendim për shtyrjen për një 4 mujor një periull të saktuar të përgatitet të popullata atje dhe e dim kushtetut me ligj Kosova e ka monedën euro të bashkimit evropian dhe duhet të veprojnë
si loj, edhe me Serbë, për mbas një kohë të përgatit popullata, si ishte rasti, edhe me këto tabelat atje, u bon një eksces, një konflikt i vogël, dhe e erdhen aty e gjithaj dëm, dhe në fund pra filloi realizimi i marrëveshjes. Edhe këtë, nuk po thojnë me qëtan, për ri për sërisin Sahel, edhe Escobar, edhe të gjithë aleatët tanë, jo anulimi vendimi, po vetëm shtyrje një kohë 4 mujor që të përgatitë popullata se Kosova shteti pavarës së vran dhe nuk ka më një tjetër, po vetëm euro dhe ky populizm ka që i madh, i Zotit Kurti dhe qeveristina për një mënyrë që ka mujtë të kryt edhe në heshte pa buj, pa kërgjo, kjo është dënë komend dhe kjo është dijetë vetëm për fëshatëse edhe vetë ka përmenë këj vitë gjellorë është i fundi dhe din ata prapti mashtrojnë, po për fatë mirë një pjesë e madhe në Kosovë veç e kam kuptuar se Zoti Kurti është një mashtrues dhe mundohet të bëj populizma me ato të fitoj mandatin e dy dhe të fitoj, po unë besoj që Zoti Kurti nuk do të ketë shansë më të fitoj 50%, po do të bije në 40% dhe se e kam pasë Zoti Kurti veç ka ardhë në pushtet me populizmat e ti dhe asgjë tjetër. Faleminderit shumë jeton, javë të mbarë. Faleminderit për mundësinë.